Anulimi i seancës plenare të kuvendit këtë të ente është këthyrë në një molë shëri dhe arsye për plasjes në distancë me zë grupit parlamentar të partiz demokratike dhe kretarës të kuvendit Elisa Spiropali. Pas njoftimit të shpërndar nga zyra e kuvendit mbrëmin e së mërkurës, bardhje e cilësoj këtë vendim të krye parlamentares si një akt personal që pjenë ndesh me regulore e kuvendit, por edhe me parimin e respektimit të institucioneve. Seanca plenare dhe plani punës së kuvendit miratohen nga konferenca e kuretarve me mjërë kuptim, apo nga seanca plenare që ka përcaktuar me vendim se dita e inte, datë 10 të torë 2024, është ditë për mbledhjën e kuvendit në seans plenare. Kuretarja e kuvendit ka vetëm detyrimin për të caktuar qështjet që trajtohen pra rendin e ditës. Anulimi seancës me vendim personal të Elisa Spiropalit është antikushtetues dhe ndesh me gjdo parim demokratik të funksionimit të parlamentit. Ndërko, këti qëndrimit të grupit parlamentar demokrati është përgjigjur kretarja e kuvendit Spiro Pali, e cila thekson se me gjuhën e urrejtjes dhe shpifjet nuk mund të vijohet, por bërë apel që opozita të reflektojnë birolin që ka në jetën parlamentarit të vendit. Kretarja e kuvendit efton grupin parlamentar të partis demokratike dhe posa qërrisht autorin e goditjes me këmp karigeja, si dhe të kësaj komunikate goditse me gjuhën e shpifjes të reflektojnë bit degradimin e tik që po karakterizon tyre. Kretarja e kuvendit e siguron kuvendin dhe zjedh si tse këto shfaqet degraduese të pakicës së të zjedhërve, as nuk e intimidojnë dhe as nuk e pengojnë të kryeji me përkushtim, drejtësi dhe besnikëri të palëkundur ndaj regullave të kuvendit, rolin e saj institucional. Prej dy seancash, kuvendi është shëndruar në një arenë përplasjesht dhe debati me opozitën që nuk polion zhvillimin e jetës normale parlamentare.